Që t'paj foto që t'u mamen të shpejt ti aje e vleho a ku shje vla. Mira, Liri. Granit Gjoka. Që Granit Gjoka faton peci në elë, heqë fa koincidence. Granit Gjoka, sonde nga një gjistan 25 dhe në 30 bedrë shënën gol e kom po këtë loj. Hajgara, kështë ministra të buhë mërë kë, po kjo është me lojnë e parë, apo me Serbin. Që që ditë ti? Unë jam fanë si malë i futbolit, kërim konë shumë i ri, konë stërvi pak, si junior. Edhe familjarisht jena të dashamirë të futbolit. Ate atë se kam halja pyte, po është zotë të ti. Edhe analizova krejt lojnë cëllat jenë pikat e forta të Zvicrës, edhe dëshira për me më poshtë Serbin, po flosëm për vitin 2018. Po, që ka që patë më gollë kjo dhe shaqiri? Në kampionatin në Rusi, edhe tash humbje Serbis, fitoria e Zvicrës, në nënkuptojmë të që Serbia me shku të shpia nga kampionatin në Rusi, është koincidencë e mirë, edhe një hakmarrje ka shi Serbis për shkak se këta janë në Zvicrë, për shkak të gjenocidit që e ka bo Serbia në Kosovë. Edhe kur i posh pikat e forta të Gjokës, dole me një postim t'il, e në njërën prej komenteve ka qene kush e jep gullën e dytu, në këmë thonë përgjigje në komend, këmë thonë që Shaqiri. Edhe që është tuk e? E që është tuk e? Në cilin ekip jenë botë kështu? Pak këmë varju her pas here. Ku je për momentin? Kur im kam qenë shumë i ri, i vogën, fmi. Në jekon me letë të kënë? Ti më kallë me LDK-s se edhe bom në këmë pas aktivist LDK-s. E tash ndoshta si fëmije dhe ndjeshmëria ndaj Kuqezi, a kam qenë për shembull në atë periudhë në artë Milanos. Milano. Sot e di krejt formacionin e Milanos të gjeneratës së artë. Gullitin e këta, që ata ti di dhe unë, Rajkardin e këta. Ale thuje, pra, ma si një. Ku ku që ju futbol, futbol e sport betamin, po është zotin. Jo, nuk pash betamin, dhe bom ma shkec. A i ta gjunë topin ty, më bo lutarin e ki ku ndështojnë të të mbrojt. Mirëshit koma, këty murëzu, ti e merë topen, mes mirëshit kjo e merë. Shë që betamin? A përdo me ta thonë formacionin e pejtëris, po. Në port ka qenë Rosi, 2 ka qenë Tasoti, 3 ka qenë Maldini, 4 ka qenë Albertini, 5 Kosta Kurta, 6 ka qenë Barezi, 7 ka qenë Donadoni, 8 ka qenë Rajkard, 9 kanë qenë Van Basten, 10 Gullit, edhe 11 ka qenë Simeone. Shkruj informacionin e LDK-s sot. Se din, armikun nuk e nje, armikun po, du të mi gjithë gjurë në armikun. Jo, LDK-s se kam armik asë një parti politike. Mi që a i ki, po, shkruj informacionin. Në port Isa, mas daj? Po, je bre, hisë përshkojmë tuti, se ta që të jepë në gola. Gotash. Për momente me konë njëse për duhet të bodhë i pyte tjetër, lo. Ja me Barcelonën. E, edhe ti si Ilberja? Po, vëlla. Ta mënë ministrë i bujqësisë edhe kjo bëjkë. Dhe me konë, apëshe ju e do një të fortin. Jo, bre, ajo... Dhe të pidasht të doptin. Më bu me ma doptin. Në Italijëm edhe me Juventusin, po... Me ma doptin është pak pështirë. Simpatia kryohet nga shambujt e mirë. Po? Gjdo i ri rritet me ato që në anglisht të në leading by example. Po. Dhe të ti rritesh ose sënën me uvo si dikur që është shambull për të mirë. Po, learning from the best. Po, learning from the best, leading by the best. E tash milion, a? Këtë hup Kosova, mi shajt Kosova. Ja, Kosova në ke. Ja, Kosova në mas një kusht. Kudo që lunë Kosova në shkoj edhe shkoj. Sa kemi që të lusterin e të qepimit? Se po dhe që është fort, që ishe paralemirove. Ja, ba që tash të kalzërim ty, se kjo keme të nzebet, ma shtru me futbol.